Agim Aliu zyrtarisht është nominuar sot kandidat për të parën e Ferizajt nga radhët e Partisë Demokratike të Kosovës. Nominimi i tij është bërë me një ceremonial në të cilin morën pjesë edhe drejtues të lartë të këtij subjekti. Kjo është hera e tretë që kryetari aktual i Ferizajt hyjnë kësaj gare për ta udhëhequr edhe për një mandat komunë Ferizajt. Në fjalën e tij, ushtruesi i detyrës së kryetarit të Partisë Demokratike Enver Hoxhaj ka thënë se kandidaturën e Agim Aliut e bën të veçantë puna, përkushtimi dhe vizioni për të ecur përpara me komunën e Ferizajt. Madje ka shtuar se kjo tashmë është dëshmuar dhe fal tij Ferizaj është transformuar në të gjitha segmentet e jetës. Sot, përderisa vija në këtë ngjarje promovuese për kryetarin e tashëm dhe për kryetarin e ardhshëm të Ferizajt, kisha mundësi që ta vizitoj pagës qytetin e Ferizajt. Kudo që lëviza në qytet, dhe nuk është vetëm sot pse jam në Ferizaj, kam qenë edhe para disa ditësh në qytetin tuaj, e pash dorën dhe punën e Agim Aliut. E pash dinamikën e punëve dhe gjallërinë. Me punën që ka bërë deri më tash, me ndryshimin që po bën, kryetari juaj i komunës, realisht është jo vetëm ka ndryshon, po është ka zhvillon komunën. Çdo lagje e qytetit dhe çdo fshat i komunës së Ferizajt nuk e ka pamjen e njëjtë se si e ka pas para disa vitesh, fal punës së kryetarit tuaj të komunës. Dhe këto ndryshime të cilat po ndodhin në komunën tuaj e kanë vullën, e kanë pasionin, e kanë përkushtimin të një kryetari të komunës i cili e do qytetin dhe komunën e tij. Të një kryetari i cili kujdeset për fëmijët, i cili respekton të vjetrit, i cili lartëson profesionistët në qytet dhe në komunë të Ferizajt dhe i cili i ndihmon ata të cilët kanë nevojë. Nuk ka komunë në Kosovë ku komuna është shembull për të Republikën e Kosovës dhe nuk ka kryetar të komunës në Kosovë që është kryetar komunës model sikur se është Agim Aliu. Prandaj kur kryetari i komunës është më i miri, është i suksesshëm në punë, është i dashur për qytetarët, nuk kemi nevojë ta ndryshojmë, apo jo? S'kemi nevojë ta ndryshojmë. Prandaj unë sot jam këtu që t'i them 3 gjëra. Së pari që ta falenderoj në emër të Partisë Demokratike të Kosovës, të një partie që ka gjeografi nacionale në nivel të vendit, për punën e madhe dhe të suksesshme që ka bërë deri më tash kryetari juaj i komunës, për qeverisjen e mirë në komunën e Ferizajt. Së dyti, t'i kërkoj Agimit që të vazhdon edhe një mandat të jetë kryetar i komunës dhe gjithë na që jemi këtu dhe çdo antar i Partisë Demokratike të Kosovës, strukturat e Partisë Demokratike të Kosovës i thojnë po kandidaturës së Agim Aliut. Dhe së treti, si parti e lirisë, si parti e pavarësisë, si parti e shëndërtimit dhe si parti e ndryshimit, këtë model të ndryshimit, ta bartëmi në tetor në shumë komuna tjera të Kosovës, në Prishtinë, në Mitrovic, në Prizren, në Skenderaj, në Klinë, në Vushtri, nga Shala Bajgorës e deri në Sharën e Dragash. Në anën tjetër, i nominuari për kryetar të Ferizajt Agim Aliu ka thënë se ferizajasit tashmë e kanë kuptuar qartë vizionin e tij zhvillimor, i dëshmuar përmes projekteve identitare, të cilat vetëm sa do ta fuqizojnë edhe më shumë kandidaturën e tij për të ecur përpara edhe për një mandat 4 vjeçar. Sigurisht se kjo mbështetje dhe ky besim në fakt tash është edhe vlerësim, sepse ne po kalojmë dal nga dal 4 vite. Dhe nëse kthehemi afërsisht 4 vite më parë, në Ferizaj ndodhte
një bashkim. Një bashkim forcash që i printin një ngjyrë politike, po këtij bashkimi ju tuan edhe shumë radhë të tjera, të cilët nuk njohën ngjyrën politike, por në fakt kishin vetëm një ngjyrë. Ishte ngjyra e Ferizajt, ishte dashuria për Ferizën dhe ishte rrahja e zemrës së secilit prej tyre për Ferizën që e donin ndryshe, për të ndalur një kapinë e cila në emër të eksperimentit të ndryshimit kishte sjellur jo gjërat e mira, jo gjërat që i donte Ferizaj, jo gjërat të cilat ishin në ADN-n e secilit ferizares. Dhe secili ferizares e donte përfaqësimin e ADN-s së tij, e që për fat të keq nuk e kishte. Prandaj ndodhi ky bashkim forcash politike e mbi të gjitha edhe qytetarëve jo politik, në mënyrë që të ndalonte eksperimentin e ndryshimit, i cili kishte sjellur pabarazin, i cili kishte sjellur mos respektin, i cili kishte sjellur mos dinjitetin e qytetarëve. Dhe afërsisht 3 vite gjysmë më parë, nuk kishte se si të ndodhte ndryshe, përveç se të fitonte ADN-ja e qytetarëve të Ferizajt, që të rikthehej dinjiteti i qytetarit të Ferizajt, që të kthehej zhvillimi dhe jo regresi që kishte ndodhur, që të kthehej barazia, por mbi të gjitha të kthehej pasioni, dashuria, vullneti, përgjithësia dhe e quajtura guxim në formë kompetence. Dhe ne ishim shpërfaqja më e mirë, përmbledhja më e mirë e gjithë këtyre. Ne vërtet gjetëm një gjendje të cilën e pasqyruan me ndryshim pushtetesh qytetarët dhe duke parë këtë gjendje ishte vërtet e sfidueshme. Madje ishte për te pritjeve negative, sepse nuk kishim parë asgjë nga brenda, por kur u futëm brenda e pam që vërtet kishte sfida të shumta dhe qeverisja nuk do të ishte as pak e lehtë. Por ka diçka që mund të këtë. Dhe pikërisht pra ishte pasioni dhe dashuria e qeverisjes që unë drejtoj për Ferizajn që të kaloj cilën do sfidë që ne na doli para. Dhe me këtë rast, dua të falenderoj ekipin tim qeverisës për punën e pashoqe, për kompetencën profesionale, për dashurinë, vullnetin, pasionin për qytetin. Por më lejoni që në këtë mundësi falenderoj edhe ekipet tjera të mia profesionale të cilat po me të njëjtin pasion, po me të njëjtin dashuri, punuan bashkë me mua dhe ekipin tim qeverisës që të bëjmë këtë punë që ne jemi duke i bërë për Ferizën. Dhe sigurisht se kur ke guxim, kur ke vizion, kur ke dashuri, kur ke pasion për qytetin tënd, nuk ka se si të ndodhë ndryshe përveç se ajo ADN-ja e Ferizajt, zhvillimi dhe transformimi i qytetit. Dhe ne tashmë kemi lënë gjurmë, por edhe gjurmë të tjera presin që të lë kjo qeverisje dhe këta njerëz guzimtar të vizionit e profesionalizmit. Dhe sigurisht se pra ky guxim tashmë e ka shndruar Ferizajn një kantier ndërtimi, por mbi të gjitha edhe për të ofruar zgjidhje adekuate, zgjidhje urbane, zgjidhje moderne për problemet të cilat ishin të mbledhura pothuajse një kohë gjatë. Ndryshe subjektet politike kanë nisur lëvizjet në drejtim të përzgjedhjes së kandidatëve për kryetar të komunës. Shumë shpejt pritet të dihet edhe data se kur do të bëhen këto zgjedhje.